Si duhet të reagoj në rast të një tërmeti, ishte mësimi I parë për nxënësit e fushkrujës, që këtë të hënë u rikthye në bankat e shkollës, për herë të parë pas lëkundjeve të 26 nëntorit. Pas këtij instruksioni, sfida e mësuesve ishte të krijonte nxënësve siguri për një proces të qetë mësimor. Vazhduam me këngë, me vjersha, me lojra, për të kaluar pak stresin e këtyre vogëlushëve që janë në klasë të dytë. Në orën e parë, kanë marrë gjithë instruksionet se të duhet bërë në rast të tërmeti. Situata është e qetë, zotët kanë ardhur me qetë në shkollë. Në shkollën nëndvjeçare Bakushe Visha dhe gjimnazi Shote Galica, mësimi do të zhvillohet me turne. Aty do të ulen në banka edhe nxënësit e gjimnazit të Bubqit dhe shkollat nëndvjeçare të Mazhës dhe Mallkuçit. Shkolla është shumë e sigurt, kanë arru dhe eksperta dhe kanë kontroluar, gjithashtu duke qenë që shkolla jonë është edhe një shkollë pritëse, pra do thoj që e do zhvillohet mësimi me dy turne, për këtë pak kemi bërë edhe paksa orarin e reduktuar. Mësimi rinisi edhe në bashkinë e Durrësit, ku janë dëmtuar 12 institucione arsimore. 7071 nxënës të këtyre shkollave janë transferuar në 15 shkolla të tjera pritëse.